Ja. Non c'è nel vostro cuore. Non sta qui. 00389. Come che gialli c'è? 3 non già 0. O da ništa to kanske. Šta se? Da ništa. 3 non già 0 šta. Da li carico? Li carico. وآله وصحبه أجمعين. U përshëndes me përshëndetje islame, assalamu alaikum. Dasmarit I dëshirojmë, ja urojmë darsmën, të voglushit I dëshirojmë shërim të shpejt. Nuk kemi të zgjatim hiç veç musafirin, Hoxh Mazllamin e kemi prezent në mesin ton. Pa e lusim ta merr fjalën disa fjalë të shkurta, mos na vënojë se ndel, As nuk e lutesh edhe të shkurta jo, se 170 kilometra ka marrë. Ne të urdhnoje pa gjata, do t'ja bajmë laznajat e teja, hajde. Edhe hiç pa e lut, hiç mos e lut edhe të shkurta mos ja cakton. Hajde. Bismillahirrahmanirrahim. Po pse fike ti? Ja tuta. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Vllazët e mi këtu në Toplic, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unë jam prej Prizrenit, për ndryshe këtu kom ardhur edhe përpara, po me keq ardhje hoxha juaj të na tutët më ardh. Nuk e di pse tut. Dhe e dyta, kjo suneti. E këtë suneti, Allah I lasht me emër Muhammed Alis, që më ka njoft për mes derseve, e për herë të parë për shifemi, edhe unë e mora jo guximin. Se me thonë mora guximin, s'kom boku me ditë shka. Po mora vendimin që të vi të boj vizit, edhe të shoh këtu edhe kom ardhë bashkë me familja. Të tregoj, me ju tregua që jemi na vllazën, e ju e dini që jemi vllazën. Ajo s'do ment ajo punë. Mirë, po këtë vllaznillak duhet me e trash pak. E për me e trash vllaznillakin duhet me e bon ziaret një tjetrin. Më shkua dhe më ardhë. A vës Shaipin unë e kom bo vizit disa herë, para luftës. Do më thonë para luftës Kosovës e kom fjallën. Me djalin e ti imi konë 5 vjetë në Kairo. E me Tahirin një 9 vjetë bashk. E di dhe sa prëdhën pasull në shpi Tahiri. Ama baba Haxhi Alimi rahmetlia kër ka punu, se kisë punën. Të shi e mani hazërit Toplica. Po vllaznit e mi.
Çka kam ju fol juve për syneti? Unë e dishkat du t'ju marrë shembull, ke synetia që në trojet tona në Kosovë dhe në Maqedoni nuk ka pas do një problem. Na nuk hasëm do një problem për syneti. Problem është interesant, në Shqipëri ka pas problem. Vitin që kaloj, në një rrethin, në një zonë të Shqipërisë, ku kam qenë aktivist bashkë me 2 shok atje, edhe me 3 doktor kirurg, të cilët janë angazhuar për synetimin e kem bo organizim randa 2 muajve 185 vetë syneti. Prej moshës 3 vjeçare deri në moshën 55 vjeçare. Mos u çudit një mas meje, se komunizmi e ka bon këta. Mos u çudit një heq. 1700 xhamia ka prish komunizmin në Shqipëri. 1700. A dini se e 1700? Na Kosova kem bo mas luftës, prej për 13 vjetë, e tash 400 xhamia treja. A mu ato si janë bo akoma 800. Akoma si janë bo 800. Na kem nevoj edhe 1800. A në Shqipëri kur do të kryhen ato? A dini se në të vllaznit e tonë në Shqipëri ka akoma raste, jo akoma, po më shumë ka raste që vorrosen me rroba njerëzit pa ja la xhenazën. Para 2 muajve, në një rrethin, në një zonë të Shqipërisë, kemi hap një xhami, ku aty 60 vjetë soknue e zani. 60 vjetë. Komunizmi e bani, xhamin e shëndroj në furr. Tash elhamdulillah u krye, para 2 muajve e hapëm atë xhami. Prandaj unë të ju s'kam çka flas në Maqedoni. Për syneti çka kam e fol? Ka një synet që nuk e praktikojmë, me keqardhje ato, mos më keq kuptoj kush prej juve. Pse? Se janë do gjona të cilat na musliman, do gjona i trashim i bëjmë shumë të mëdha trasha, do gjona i lëm ana shkret. Ato jo ne dini, ndoshta s'ka nevojë me i theksua unë tash, se i kini hoxhallarët e juj. Do më thonë unë mës të qitëm, as mës të shitëm ma hoqë se hoxha juj, se bashkë kemi qenë jo pak, bashk. Ku më kam su edhe me zije, ki Molla Tahiri, se ki kuzhinën e ka të mirë, se e ka shfrytzuar në gjinë atje mirë në Kroaci, Gajurin se ne ka shfrytzuar, se Gajuri ka qenë ma shumë shpi, kështu që e ka marrë një shtrinë atje dhe unë e kam marrë një fije zanat për ti për kuzhinë. Kështu që nuk duon e t'ju tham, na jemi ma hoxhallara nikne, po duhet t'ju tham të gjithve që jeni prezent këtu o vlazën, duhet me kenë shumë na kontribuz dhe dhanës për vlaznit e tonë ku të paraqitët nevoja. Seriozisht, su për ju tham. E tash, na në Kosovë, elhamdulillah, se ju me siguri do të doni pak lajmen nga Prizreni, tash në Prizreni kem bo 33 xhamia, u qelen edhe këtë vit 2-3-ja, edhe 2 tjera, inshallah shumë shpejt, kanë me kenë 35 xhamia. Po ju tregoj, po ju gëzoj me siguri, se edhe në Prishtinë, me 17 e gushtit, dhe më thonë, pas tash edhe një muj, ma pak se një muj ka ngel, do të filloj xhamia e re, e cila do të kushtoj mbi 25 milion, qendra kryesore e Prishtinës, e cila do të besohet që do të nxejë brenda 15.000 namazli, inshallah taala, ku do të jetë një qendër e madhe gjigante, inshallah, e njëjta gjë do të jetë edhe në Tiranë, biiznillahi taala. Kështu që, prej kësaj synetis, ku jemi sot bashkë qëtu, të dim hallin e vllaznillëkut, hallin e muslimanve, hallin e trojeve tona, hallin e xhamiave çfarë kemi, hallin e muslimanve ku ka nevojë, ku s'ka nevojë. Pak po mujmë ju theksua bile, ju masi me qenë jeni afër këtu me këtë pjesën jugore të Shqipërisë, po Gradecin, Korçën e të poshtë. Ka nevojë atje vllaznia ju se ju jeni më afër. Unë kam Ersekën nër Korçë 470 kilometër. Edhe shkoj, tash sa herë kam shku, Korça, nër Korçë është edhe 4 kilometër, i ka mbi 50 fshatra asnjë xhami, 80% janë musliman. Më të vërtet atje ka kaplu edhe bektashizmi, dervishlaku i fort, ka kaplu do më thonë, olon namazi, olon ezani, xhamiat janë prish. Mirë, po ja ka akoma njerëz të cilin e duan dinin e Allahut. Mirë, po për kushte ekonomike kanë me të keq. Allahu xhalla xhelalu na bëft vllazën bashk. Jo vetëm bashk në sofër që tu, bashk edhe në mendime, bashk edhe në kontribute, bashk me ditë hallin e një tjetrit. E dini të gjithë fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam,
Men lam yahtam bi umuri al-muslimin falaysa minhum. Ai që nuk kujdeset për hallin dhe gjendjen e muslimanëve, nuk është prej tyre. Pra na do të kujdesemi. Pjesërisht, ti sa ke hisën tënde, unë sa kam hisën time, moralisht, fizikisht, materialisht, në çdo pikpamje inshallah taala. Për arsye se na jemi vllazë, ani pse na kanë ndarë një kohë të gjatë neve, na kanë ndarë një kohë të gjatë sistemi. 100 vjet na kaluan. 100 vjet. Po çka kemi më bon tash? Na son dorë tonë. Tash 100 vjet hala na po i them një tjetrit ju na tonë nan keton. Hala ashtu po i them apo jo? Ju na tonë nan keton. Zmohat kjo në na tonë nan keton. Na dhe ju edhe na. Jo na tonë në keton. Mirë po që është qashtu për momentin, Allahu Gjelle Gjelalu na i largoft këto barikada e na bashkoft zemrat. Po si ti kemi zemrat bashk, nuk do të kemi kufi, insha Allahu Ta'ala. Prandaj, nevoja e umetit Muhammed alayhi salatu wassalam është gjithkund të nevojshme, e lusë Allahun Gjelle Gjelalu, ne i vetë na përdor, të na fut në shërbim, që t'jemi në ndim, sa do pak, të këtë vllaznit e tonë. Mund t'ju tregoj diçka që ndoshta keni ndijen, ndoshta jo. Para 2 javë, në një gjuma, kretë xhamiat e Kosovës, kemi mbledh lek, pare, euro, më një fjalë, se na euro në kemi në Kosovë, për vllaznit tonë në Siri. Ku e dini dhe gjithë ju, Siria çka i ka hallet. Alevit çka janë të bon, Allah i shkatroft ata zullumçar, inshallah Allah i pityna asnjë ose le. Wallahi as jahudit s'kan bo ma keq, as serbët të na ma keq s'kan bo. Shkajnë të bo alevit, se janë një numër afër 20% në Siri, kërshë bon poplin sunnit, poplin musliman të Siris. Na, jo që kemi bo diçka xhamiat e Kosovës, me hallin tonë çfarë kemi, po jemi mundu, ka një litër ujë, se iftari i tyne ka qenë barut, se fyri i tyne ka qenë bombardim, agjerimi i tyne ka qenë me raketa. Po Allahu Gjelle Gjelaluhu, të paktën na si vllazën, të paktën, dua, pa parë është me bo dua. Ja Allah, letësoja u hallin aty umetit Muhammed alayhi salatu wassalam, që në tokat e Shamit, e ju pleqë të dini, moti edhe unë e marrë mend prej pleqëve një fjalë në thëshin, eveli Sham, akhiri Sham. Ajo vërtet është qështu? Po i dhe fese dhe ahlu Shami fele khajre fikum, do më thonë është e vërtet për Shamin që ka është, Allah e ka bekua ato, Allah i adha është hajrin ati popull, e dashta me thonë me këto, ku të paraqitët nevoja muslimanve, na jemi një ymet na jemi, nuk ka ne edhe këne. Kur erdhen shoqatat humanitare me një muët e na, ata kënë shqiptara, prej Malajzia, Indonesia, ku është atje e largët. S'po thonë për botën arabe, sa botë arabe është shumë natë tani për neve, po ku janë ajo botë e largët që 10 orë i do në aeroplan me fluturu. Ose, me thonë, ma shkurt, kur ishte lufta në Kosovë, vllaznit e ju i kushkuan, ardhen të ju. Pse ardhen të ju? Pse i pritët ju? Se vllazën i kini. A guxon dikush me thonë, jo si kem vllazën? Jo, vallahi nuk guxon. Prandaj po ju them, o vllaznit e mi, Allah i na bashkoft edhe në xhenet që jemi të bashkuar këtu. Po halli i umetit në përgjithësi këto janë disa gjëra të cilat ka nevojë çdo musliman me ditë hallin e të gjithëve. Tash elhamdulillah ju gëzoj, edhe kur themeli në Tiranë është vur në xhaminë e madhe të qendrës, që do të ketë një xhami të madhe, mjaft të madhe, e cila ka një sipërfaqe të tokës 70 ari apo 7000 metër katror. Inshallah Allahu Gjelle Gjelaluhu e ndihmon këtë din me musliman, me ata që thënë la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Vallahi, po ju tham tash të drejtën për fund fjalës, që ju mora pak kohë, po ju tham të drejtën se na xhelozim ka hajri ban me ba. Qysh është në të plit kjo xhami ka që bukur me 2 minare? As kam qefun me ba dikun që ty? Ti as ki qef me ba dikun që të ha? Po jo na ja kemi ba të pritës, mo tani kemi mbarua na obligimet. Jo, obligimet tona mbarojnë, kur mbarojnë a ditë që të mblohemi në dhej. Po inshallah Allahu Gjelle Gjelalu na forcon, Allah i na ndihmoft, Allah i na bashkoft, për hajri qoftë sunetia Muhammed Alis. Ju falenderojmë për ndëgjim, më boni halal edhe unë një vllag nga Kosova, edhe më zdisha shumë jetë sokat këtë fjalë që dashta me thonë. Allah i më falë gabimin. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allah ju nderoft. E faleminderojmë Hoxhë Mazllamin, vllaun ton Prizrenit, për këshillat, për sugjerimet që i dha.
Allah i është përbleft që ka marrë rrugën prej Prizrenit vije në këtë davet. Fjalët me vend janë, po punët si kemi. Është e vërtet se fjalët janë të mira, udhëzimet janë të mira, po punët i çojnë marrant. Po e lutim Allahun xhela xhelaluhu që do të përmirësohen në një bashkim, do ta bëjmë në të ardhmen, inshallah edhe tash, nuk është e vonë. E lutim Allahun xhela xhelaluhu që të na ndihmon. Tash një dua të sunetit edhe e krim këtë ceremoni, Muhammed Ali si dëshirojmë shërim të shpejt për djalin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Rasulina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-khitana min fitrat al-Islam. Wa salatu wa salamu ala Rasulina Muhammedin alladhi akhbara bi kawni al-khitana min fitrat al-Islam. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina kanu yafumuna bil-khitan. اللهم اجعل هذا الختان ميمونا مباركا. اللهم اجعل لهذا البلد المختوم علما نافعا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أهله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رضاء لله. الفاتحة. Vormik merečka, ne hesel di marem beren te lipo. Kushkon shi djela. Amin. En del corso nie się montosi, a beide konstruzioni. Godela, nie się ma doszło. Nie chcemy zawsze dziady dać. Men montez taille, bravo.